Të botohen më erët në Shqipëri, unë kam sjell dy prej tyre në studio, vetëm për të dhënë një shëmbull. Një autore greke? Po, një autore greke, cila do tjetë me datë 10 në Tiranë, në një panel ku kam kënaqësinë ta drejtoj unë. Dhe nga ana tjetër, Klemens Meyer, që është një nga autorët, do tjetë në liceun artistik, nëse e kemi pasur gjatë gjithë kohës tek Muzeu Historik Kombëtar. Këtë vit në kushtet të tila do të transferohet gjithë festivalit Tirana Gate 2024, do të transferohet në liceun artistik. Përse e vrava shoqen time më të mirë? Po, kjo është një autore greke që në fakt jeton midis Greqisë dhe Parisit. Sa po më kam bëritur edhe falenderojnë fakt botuesen që me një telefonat shumë të shpejt me njërë sa po më raftesën kur je gazdarë kulturës për i ka shkojnë më duhet të ledzoj para se pakojnë në moderimin e një takimi dhe Klemens Meyer pastar që është botuar po prap 2 vite është një nga autorët më të mirë gjerman ka fituar të gjitha çmimet në letërsin Gjermane, të gjitha çmimet në Gjermani. Pa diskutim renditet me Smen Book Prize, kështu që është një emër shumë i rëndësishëm i letërsis në botë që do të vinë në Shqipëri. Në fakt nuk më ndoja, sepse vetëm para 2-3 ditësh ka fituar një tjetër çmim ndërkombëtar Meyer, dhe më ndoja që do të ashtynë të udhtimin për në Tiranën situash me pak ledzues, se duhet të në Shqipja është një gjumë me pak ledzues, nuk është si angishtja, frëngishtja, apo gjutë të tjera të mda, që rokin të tjera ledzues. Tirana Gate në datat 9-10 dhe 11-10, për 3 dit do të pres pikërisht autor shqiptar dhe të huaj, të cilë do të kenë ledzime dhe trajtime tema, është për diskutim. Që është një festival i rëndësishëm që për 3 dit ifton nga mëngjesi deri pas dite, edhe për një premier që ka qëndje në skenën e teatrit të operas dhe baletit. Mos gaboj, ka qëndje premiera, por është edhe sot në Bramje. Vase versa, po, është... Vise versa, vice versa, të zëllatë më është për italisht për vajzës si në Shqipton. Pra një balet që të pak të nga ajo që ka publikuar e teatrit të operas dhe baletit, duke që është shumë kontemporan, kontemporan, modern, e të shumë njësa foto ndërko. Një kry premierën e vetë rizbulimi vetëvetes nëse në edicionin e shkuar ka pasur një tem që kishtë të bënte me tokën, me humusin dhe me respektin dhe natyres tashmë Julin Dervishi vjen se koreograf me një tem tjetër, me rizbulimin e vetës me potencialin që duhet kemi për të vijuar jetën në këto konfliktet të mëdha botërore si tuash dhe në një farë mënyre për të rizbuluar fuqin dhe për të bërë gjërat bukura. Pa diskutim, unë mendoj që festivali